Cilët kanë dëshirë të rikthehen të besimit parve, shumica prej tyre këto e po e bëjnë me vullnet lirë, nuk ka nxitje, nuk ka diçka si të them që do të mund kontestohej prej shoqërisë, pra është një vullnet i lirë i qytetarëve. Këta po e bëjnë pagëzimin me interes plot për vetveten, vetëdijshëm për të kaluar me tonë, vetëdijshëm për historinë e kombit tonë, por edhe me një sy drejtuar drejt Sarmës, jo për të shtirë ndaj Evropës, por për të tregu se ne jemi zanafila e këtij qytetnimi, zanafila e qytetnimi të kontinenti në të cilin shqiptarët kërkojnë vendin e tyre. Po, ndërkaj që zotri Vila, për juve, si e komentoni, pra ju, realisht, këto postimet e fundit, to konvertimet e fundit, qëfar më të thënë ju, realisht, për to? Unë i falenderoj për ftesën edhe gjithmoni për krahmi ne debatet edhe dialogët të cilat janë produktiv për shoqërinë tonë, e në veçanti për Kosovën e cila është një shtetësi e re edhe cila ka nevoj për forcohet në shumë lëmi, si në aspektin ekonomik, si në aspektin ushtarak, po ashtu edhe në aspektin e vetësimit të shoqërisë. Mirë po, kur të themi të kjo tem, e cila mund të them që nga fillimi, ne kemi përcjell të gjëra, unë besoj që nuk kanë diçka që lojnë gjurëm shoqërinë tonë, nga se shoqëria jonë është një shoqëri e hapër, është një shoqëri progresive, njerëzit sot lexojnë, mësojnë edhe dinë. Mirë po, kjo çka e theksoj edhe parafolsim, edhe shumë gjëra cilat postohen për rrjetet sociale, më tepër është një propagandë dashakece ndaj pikëspore ndaj popullit Kosovës, mandej edhe ndaj shtetësisë Kosovës, edhe mëse e keqja është ndaj të armës, për arsye se kjo po zgordhinje të studios se ka çef miçi të xhallar prej sistemit. Mirë, po jam gjendje me debatu se kjo është një fanatik i cili mundohet me pjesën të lejë me stropik, me ujtë të trobot, mirë po nuk e ka gjithë vendin, se Kosova është qëtet i cili është me popullat unike, është ashtë që është me përqindje islame, mbi 95% janë musliman, po tjere të shka janë ata si cili e ka fejnë e vetë. Aspekti i shqiptarijës është i vendosë herët, edhe është i definumë se ka duhet të shkonë shoqëria, dhe nuk ka me të arë për grashi, edhe Ismail Kadarej me vendosë për shoqërinë shqiptare, nga se këto janë çështje historike, të cilët janë të brumosura shumë në shpirtin shqiptar, dhe se shqiptarët me shumicë janë të deklaruar se janë musliman, do të mbesin musliman edhe do të vazhdojnë këto çështje janë. Zotri Musa, po besoj që kjo është personale sa i përket fesë, e cila është zgjedhja e personit që të drejtohet sa i përket zgjedhjes së tij fetare. Deri sa çështje është personale që e mban në vetvete. Të rekonvertimet kanë qenë gjithmonë do të ekzistojnë, mirë po nuk ka nevojë të publikohen, nuk ka nevojë të bëhen propaganda, nuk ka nevojë të shkruan shifra të rreme edhe cilat nuk ekzistojnë. Kjo neve na pengon se konvertohet një person, një familje, nuk na pengon as pak, se sesi dhe ka zgjidhjen e vetë, mirë po propaganda dashakeqe kundër shtetësisë Kosovës, edhe kundër popullit Kosovës, edhe kundër banorëve të Kosovës, kjo neve na pengon, edhe ne do të qëndrojmë stoik kundër këtyre njerëzve të cilët nuk janë të mirë në Kosovës, dhe nuk ka dyshim se projekti i Arbër Gashtit edhe i tjerëve është projekt i slavizmit, edhe është projekt i Serbisë. Serbia është mundu me shkatru gjatë luftës mbi 218 xhamia, mandej ka vra mbi 44 imam, e asë një prift nuk është i vram, e me të qindra hoxhallar kanë qenë në UÇK, vetëm për me mbrojt këtë liri. Mirë po Arbër Gashtit edhe tipat se ke, do të vazhdojnë, të nuk në pengoj neve. Mirë, zotri Musa, kemi këtu edhe pak i Liridën, e cila kemi një prej grave të cilat veç është konvertuar, edhe duhet me ditë se a është kjo të cilin për